Vushtria njihet si vend me numrin e madh të objekteve të vjetra, të cilat kanë hyrë në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Të gjitha këto objekte brenda vetës mbajnë histori të ndryshme. Njëra ndër to është edhe shtëpia e Zymer Musiqit në fshatin Ceceli, e cila për trashëgimtarët e kësaj familje mbetet me shumë vlerë. Nazmi Musiqi, i cili dikur kishte jetuar shumë momente brenda saj, ka thënë se ky objekt mendohet të jetë i vjetër afro 400 vite. Si mas gojdonove të zilat i kena përjetue brezi mas brezit, 400 vjetë na figurujmë që asi a ka mujtë diqka ma përpora, po gjithë e kanë thonë se 400 vjetë i ka. Edhe shihet që është qashtu. Se shpia e parë, themel, në kitë fshat është kjo. Për mbro pa kësojnë, po në si në kitë mënyrë, edhe katra tjera kanë qenë, po ato se ekzistojnë. E vetëmi e kjo, këta ne këna mbrojt, përshka që veç me metë kështu, se që kemi të gjitha, a këta se këna prish kërë. Edhe kërës do të aprishimi se është metë shumë e vjetër. Përveç që në të janë bajtur mledhite fshatit dhe ka qendër shtëpit më të frekuentuara, në të janë bajtur edhe mësimet, ka qendër shkollat e para të kësaj rrethine. Koti poshtër është prej 90 cm trash muri prej gurit. Ona e veriut është, veç ona e veriut është prej gurit, nalt është krejt vetëm dru, vetëm bung. Që quhet druni bung, që është maj fortri për punim dërtim shtepive. Me një kohë këna banua dhe na. Po me një kohë tani që kanë banua kush ka mujtë këtët prej fshatrit, me qëllën se qëto kjo dhomë është shkolla e parë, Shqipe, jo vetëm të seli, po në këtë të trojët Knena, e që kjo është dhoma e parë Shqipe të kësaj onës Knena, që jëmësu. Këtu ka qenë zyre, si ku në komuna. E përbër nga dykate, kjo objekt është i gjithi ndërtuar me gurë, ndryshe, ka qenë edhe ndër të parat shtëpi të ndërtuara në këtë fshat. Nalti ka 3 dhoma, 2 dhoma e në të fjetës, një është kuzhin, është agjaku, i cili kanë gatue që kanë për para, me gjithë se nuk ka qenë agjaku si asi, po ma shumë nuk ka pas mbuloj tavani, po zjarin e kanë ba mi disë dhomes. Dhe për rrëth, kanë nej, kanë ba muabedet, kanë pijek buken, kanë asi, e mas anina tani që ja kanë isë me punu në gjakon e në ato, e a gjaku është. Nazmi Musiqi, i cili kohë pas kohë e viziton shtëpinë të cilën kishte jetuar dikur, ka thënë që do të kujdeset për të, derisa nuk do të mund t'i bëj ballë kohës.